Lidiana dhe Mevlani sërish bashk, çfarë po ndodh me çiftin e përfolur? Dy nga ish konkurentët, Lidiana dhe Mevlani, janë dyshja më e komentuar e momentit. Mirë po nga ana tjetër, dyshohet se gjitha bëhet vetëm për vëmendje publike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Disa herë janë ngritur dyshime se Mevlani është në një lidhje me vajza të tjera si Aristela apo Antonela dhe se Lidiana i është rikthyer të dashurit në Belgjik, por asnjëri prej tyre nuk ka dalë që të flasë publikisht se ç'po ndodh me ta. Dhe her pas here publikohen foto në rrjetet sociale, u hidhen dyshime se ata janë sërish bashk. Një foto e tillë është publikuar përpara pak ditësh nga publiku dhe sigurisht të gjithë presim që Mevlani dhe Lidiana të thyejnë heshtje dhe të flasin rreth vetes së tyre dhe se çfarë po ndodh me ta.